Kryeministri Edi Rama u ka bërë apel qytetarëve e bizneseve të respektojnë regjimin e ri për mbajtjen e maskës jo vetëm në ambientet të mbyllura, por edhe në rrugë. Shefi i qeverisë ka shfrytzuar pyetjen e menaxherit të një biznesi të vogël për mbështetjen e qeverisë në këtë situatë të vështirë për të vënë theksin tek nevoja për të mbajtur nën kontroll numrin e infektimeve nga koronavirusi. Ju dhe të gjithë ne së bashku kemi ndonjë të bëjmë diçka të madhe që të respektojmë rregullat dhe të vendosim maskën, e cila do të jetë detyrueshme nga dita e njëjtë në mënyrë që larqoft të mos detyrohemi të mbyllim përsëri. Kryeministri ka theksuar se qeveria do të vazhdojë të lehtësojë biznesin e vogël, por sfida e parë është ajo e mbrojtjes së shëndetit të qytetarëve. Për të mbrojtur tani këtë që kemi arritur, duke zeruar plotësisht detyrimet tuaja ndaj shtetit, madje tani po punojmë fort dhe për zerimin e të gjitha lloveve të kontrolleve që të mos keni më asnjë shqetësim dhe të jeni njerëz krejtësisht të lirë në punën tuaj dhe në biznesin tuaj dhe gjithçka që fitoni ta çoni në shtëpinë tuaj, është shumë e rëndësishme të sprapsim rrezikun e një infektimi masiv që mund ta çojë përsëri në mbyllje, sepse aty vërtet pastaj do të jetë shumë e rëndë, jo vetëm për biznesin e vogël, po për të gjithë. Një ditë më parë, Kryeministri Rama sqaroi qytetarëve se nga e njëjta maska duhet mbajtur në çdo ambient publik, në të kundërt do të çobiten me 2000 lekë.